Luisi dhe Kiara do të bëjnë investimin më të vëlliqëm për bebushën e tyre. Dita ditës pritet që bebusha Eli të vijë në jetë, e çifti Eli kanë menduar në detaj gjithçka lidhet me bebushën e tyre. Përshëndetje, unë jam Kiara. E mendosh. Zemër, kjo është kutia prej qelizave staminale. Tani qelizat staminale nuk i marrin dot sot, se normal merren në momentin që lind bebi nga kordoni. Dhe janë qeliza që shërbejnë gjatë gjithë jetës, sepse në rast të nuk kesh larg qoftë, mund të ketë një sëmundje, një problem. Kto hyn në punë, kështu që janë shumë të rëndësishme. Mbi 85 sëmundje. Mi shoj mi numër. Djodhëm që qeliza staminale. Në një postim të fundit, Kiara dhe Luisi kanë bërë me dia se pasi bebusha të lind, ata do të ruajnë qelizat staminale të saj në një nga bankat më të vjetra të Europës, çka mund të përdoren për 85 sëmundje nëse do të ishte nevoja, larg qoftë, siç thotë Kiara. Kështu çifti do të përqafojë një nga rrisitë më të rëndësishme të viteve të fundit në shëndetësi për jetëgjatësi. Sigurisht, si në çdo video, të hyrjet e Luisit janë mjaft të lezetshme. Mos të vinë njësë, se s'ke pyti që